Qëlloi mua me njeriun e afërt të shtëpisë. Edhe e tharë vendi im është uji, thash unë. Po kush ma dha këtë të drejtë? Kanuni ti, që ti hot, ki e mëla, ulu këtu. Ti grut, ulu këtu. Ulet sipas fiseve, sipas rëndësisë. Por në fund fare, ai që vjen ti, ulet pranë kryetarit të sofrës. Po pra, po gratë zakonisht Prit, nga cepit e prit, prit, grati, po prit më sot me qa bëri turku, po grati lire me një pjesë në bankinat, gratë arbnore që thotë ky miku. Gratona kanë me një sënu, pjesë kanë në drejtu, bankinat, janë me një mretnesha, pjesë në Teuta. bankina. Ne Pini jemi verë, shteti pini më i verë. vjetër I vetmi në shtet. Europë. Po, Ne bravo. kemi bashkë shtet. Bravo. I vetmi shtet në botë që ka gra princesha dhe mbretëresha më dhe. Teuta, e Edhe jona. mbretëresha e Anglisë, pse? Se karta manja, manja karta, Po e Teuta kemi është e mësuar. Durrësit, s'është e Malësisë nëse di unë. Po, Teuta është atje në Malzi për qepra punë, se varen e ka atje në Malzi, për Ulqin, po për qepra punë. Malizi, ka kanë Po, pastaj Malësi. sundoi në Malësia. sundoi te Taulantët dhe deri në Finiq të jetë. Po. Dhe të lutem, do thoshja që që këto gra shqiptare, do të thënë ishin aq të hyjnëzuara me kanunti sa quhesh edhe mbrojtëse e vatrës së shtëpisë. Tani, e di ku e kam unë çështjen, profesor, se.